Allahu te barek o tala në ka unë i presi, në mëneta, po. Mirë po, andodh njëriju që me gabu ka shi presis, me bu gjinoa, këtë ndodhëm, po. Dhe sa njëriju të bën gabim, caktum, dekurajohet për vazhdu mirë tutje, o qështu? Për shambullo, njëse ta ka mësu si një fletore, edhe thot apën, shkruje që tu një esi. Ama, dhe më thonë, nuk ka me fshijep. Nëse e bën mirë, që është këmsu, unë të këmsu, nëse e bën mirë që është këmsu, kemi këmsu së vënë mjesë, unë e po dalë në penzionat. A e këtë të është privilegjë, vënë mësu së me këmë. Ama, s'ka me fshijep. Fylla me bo rejshën e parë, pa, që është formulovë, s'ka me fshijep. Fakti që gabon rejshën e parë, apon, fillan me ndiku në dekorem për vazhdu mirë tutje, apon. Se e kuptan që ofertën e hupe. E kuptove? E kuptan se ofertën e hupe, për shkak gabimit, apon. Situata e dyta, apon. Sot shkuje që të sej, apon. Që shto ma bo, apon. Sa artë gabojsh, shlyje. Stangje që i gabu, apon. Prava me 10 herave që shto bëne, apon. Dallon kër dikur sot me një herë dush me qit, e dikur sot dush me qit me 10 herë, apon. Inkurajimi ku është me i madhe, apon. Allah po atë veç qëtë në apëtën, edhe mbojnë gjithë gjynoha apëtën, këthenu e përmirësonu, veç grahën e apëtën. Asa rabukum e njerëhamëkum, vajnë utëtum udhëna apëtën. Nësë rabë. Hëtë Allah Gjellewala do mi bo rahmet ju apëtën, se normal këtë mërë së në banë ju me të parën apëtën. Pa, ja, ja shkaravit një apëtën, ama ja unë gjehi apëtën, ja unë gjehi së prish punë apëtën, shkije fletë në petë të në gjithë pëllimit apëtën, veç qëtë e burë, hec tutje apëtën, apo. Shka, qëfarë, thire për s'ta marë për esin, apëton. Dirë sot ti mës e lejsh, apëton. Nëse e leni, po, apëton. A më nëse hesni dhe shkarravitni, shprish pun, qëkujnë, apëton. Asa rabë buku me njerë hamakum. Uajnë utëtum, udna, ne kthefshi, edhe në kthejmë. Qështë e këthen, ja u kthejmë, apëton. Qështë e këthen, ja u kthejmë, apëton. E kjo është, pa dyshim, një vedisim bëjmë për esi. Unë qështë thash, dikur sot për shambull, apëton. Po ta e për mundësin, me konë që të venë, një herë e kia, pëtëm. Ti dështëm e të parën, edhe humë. Ndjeni ju të përgjithsi, të në nëzër. Nuk është shumë e madhe. Me të parën nga bolë, ose më japë të të shosa. Ma tepër, do mund ki hapsirë, me e kritiku palën të tjetër, s'ke japë mundësi, se të qeku një përgjithshme, për kuptani? Po kur dikush të apëtën, e ki me pru me 30 herë apëtën, me e qita, pëtëm. Nuk kimo hapësirë me kritikuar ta, apëtën. Ta është presia bjen ka ti. Apo kuptan? E që kjo Allah po të thot, apëtën. Ta ku mjap mundësi me i 100 herë me provu, apëtën. Apo mërë. Më stuj të animo pëse jara, apëtën. Më dhe sikur se ka dhe Allah, felaj e li u mëne i lënef, se mëse qërën kërkom vetë në di. Ti, ta ku mjap mundësi në Allah. Ta ku mjap mundësi. Sa të prishë, të bëjshë, ndreqë. Ma dje, apëtën. Ma dje, nështë të maj mirë bosh pas karavine, apëtën. Apo ma, qështë ndodh, ka mundësën për në maj mirë me kënë ma shkarravinë, atër. E ta fshinë të s'ka poskurgjë, ma dje ta mbulanë, ma dje ta shëndranë të mirë, që se ke po heqë, e kështu më lafën. E kjo të bënë përgjatë që më lafën. Allah, për në, në kënë gazi, që fa presi e kina përsham ka shi, Allah Gjallahu për më pëndu, cili thënë të sabana kësham. Allah, me thirë dikush njërë në vjeta, pëtën, i rezistan thires një herë, e të një mos thirë kërkush mu, pëtën, edhe i rahat. Na po kupton. Pra më dikush të ka thirr një herë në çat ku kur thirraj ki pak siklet që më ka përcyer. E ka përcyer çdo një herë. Tani mos të më thirr më, i kthesh normal. Ama kur thirr çdo ditë ka 2-3 herë. Një herë, dy herë, dikur moralisht bën njerëzish mos thosh. Po thirr. E zgjod dorën ditën, e zgjod dorën natën, apo pjesën e tretë natës apo. 5 vogt i ka bë shtyse për gjinoha apo. Edhe me që gjitha këtu oferta, aftër, me koni pa përgjeshëm ka shi kësaj mundësia dhe me ishku me gjynaha, gjyna është, aftër. Me gjyna është, aftër. Dhe në gjyna në kuptim popullur, jo në kuptim më katarët, aftër. Edhe i, më vëdisu, me mundësin e përmirësimit dhe pendimit, të vëdisush për përgjësin që e kisa, nuk tje ke pidora, veç që shkan të shtuat ma te për dashuria për te dhe këm gullja për të vazhdu tutje që shduhet. عَسَى رَبُّكُمْ أَنْ يَرْحَمَكُمْ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ
جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا